Erzini mbajti ende të hapur garën për titullin kampion në volejboll për meshkuj, duke mundur Tiranën në kryeqytet në finalen e tretë. Ekipi nga Shijaku fitoi me rezultatin 3-1 me sete, sfidën e zhvilluar mbrëmjen e Sëmërkurës në sallën sportive Feti Borova, një lojë më e vendosur e miqve dhe paraqitje me gabime e vendasve. Kemi besuar shumë ke forcat tona si ekip që ndeshin e parë, por kemi bërë gabime që gjatë gjithë kampionatit nuk i kemi bërë ndonjëherë dhe shpresoj që kjo ndeshje të jetë me vërtet kthesa për të eliminu gabimet që kemi dhe të shpresojmë pasaj në fitimin e titullit kampion. Duke pasur të sigurt titullin kampion, si mbas nesh dhe si mbas opinionit publik, ne menduam që çdo gjë është vaj, por nuk është ashtu. Volejbolli është një sport që jere që edhe dhe të fut në atjere dhe, si shta futi dhe resot, por do të stërvitemi, do të shikojmë defektet ku i kishim, dhe pse jo do të bëjmë një performancë tjetër në qytetin e Shijakut, pse jo ta grejmë atje titullin kampion. Bardhëblut kryesojnë me rezultatin 2-1 me ndeshje. Tirana e ka fituar titullin e fundit kampion para 28 vitesh, ndërsa Erzeni në vitin 2018, kur drejtohej nga trajneri aktual i Bardhëbluve Arben Sako. Ndeshja e radhës do të zhvillohet të shtunën në pallatin e sportit Dimitraj Guga.